Pas shumë lajmeve lidhur me vdekshmërinë e foshnjave dhe aborteve spontane në Detov, sot kanë dalur me qëndrim zyrtar nga reparti ginekologjisë pranë Spitalit Klinik të Detovës. Kryeshefi i këtij reparti Nagi Prufati thotë se numri i vdekjeve të foshnjave gjatë vitit 2014 është 6. Ai thotë se mban përgjegjësi të plotë për shifrat që i prezanton. Sipas tij, edhe tek abortet nuk ka rritje drastike, por kjo është një dallim sepse nuk është e njëjtë vdekshmëria e foshnjave dhe abortet. Ai madje thekson se të gjitha rastet e aborteve patjetër të kalojnë në repartin e ginekologjisë. Në vitin 2012, nga 2386 lindje, kemi vetëm 6 foshnje të vdekura. Në vitin 2013, nga 2378 lindje, kemi vetëm 3 foshnje të vdekura. Dhe në vitin 2014, nga 2389 lindje, kemi vetëm 6 foshnje të vdekura. Apo, kur të logaritim me përqindje, kemi 0.25, 0.12% dhe 0.25%. Të gjitha këta paciente, gjatë kohës së shtazanis, një sqarim u hiqen nga mjekët ën. Në qovë se ndodhë një abort i tillë, komplet apo inkomplet, të gjitha këta paciente përsëri kërkojnë ndihmë pranë spitalit klinik të Tetovës, apo më konkret në repartin ton të ginekologjisë dhe obstetrikës. Edhe për atë mund t'ju jap shifrat të sakta, që posedojmë na me përgjegjësinë më të plotë për hir të së vërtetës, për opinionin dhe për pacientët tanë. Nga abortet spontane, komplete dhe inkomplete, në vitin 2012 kemi pas 140 të tila, ndërsa në vitin 2014 kemi 117 të tila. Nga mos zhvillimi miset abortion, kemi pas vitin 2013 137, ndërsa vitin 2014 kemi pas 243 të tila. Kryeshefi Rufati nuk përjashton mundësinë që ndotja e ajrit të ketë ndikim në abortet, por ai thekson se nuk janë bërë analiza që të ketë një konstatim të ktill. Ndotja e ajrit mund të jetë një ndër faktorët që mund të ndikojë, nuk mund të anashkalojmë. Mirë po, nuk mund të themi se vetëm ndotja e ajrit është faktor pa mos bë analiza më të thukta në këtë drejtim dhe të kemi rezultate të sakta dhe të dalim me rezultate relevante në këtë temë. Sipas autoriteteve të spitalit të Tetovës, kushtet ku kryen lindjet dhe abortet janë të volitshme dhe të mira. Ditëve të fundit është ngritur një problematik nga portalet të cilët thirren në burime brenda spitalit, ku theksojnë se në vit në Tetov vdesin 100 foshnja shqiptare, që sipas drejtuesve të spitalit nuk janë të sakta. Madje deri më tani publikisht asnjë mjek am nuk është prononcuar për këtë problem.